Nëse menduat që do të ulni zërin se s'po ma jepni disa herë fjalën, e bët lajmë që s'ma dhatë disa herë fjalën, kështu që ca trajnime, komunikimi na duen edhe mua, na duen gjithë. Zonja Felej, e shtypa butonin dhe pasi e lexuat emrin tim, hoqa butonin, ndoshta me një fismëri zonjë likshe të tepruar që mos ju bezdis më tepër me butonin sa e lexuat emrin tim. Po shenjë është për të gjithë, nuk duhet më qenë shumë të edukum këtë vend. Tani, na folët dhe na u drejtuat zonjat këthe nga ky krau për inkoherencën, një heri mirë, një heri keq. Ne kemi inkoherencë të madhe, zonja ministre. E kemi me historinë dhe me të mirën dhe me të keqen që besojmë ne për Shqipërinë. Edhe nuk më vjen më keq fare të them që përpiqemi, edhe i njoh këtu koleg nderuar, profesionist, intelektual, që përpiqemi të jemi në atë modestin ton koherent me frymën historike Gjergj Kastrioti Skënderbeut.